Mirëmbrëma shikues të Klan Kosovës, takohemi bashkë me emisionin Ora e Fundit. Përshëndetje miq të Klan Kosovës, sonte në Kosova Direkt do të raportohet fillimisht nga Gjakova, atje ku sot 3 persona u shëlluan për vdekje. Në mesin e viktimave janë 2 vëllezër, por njëkohësisht do ta kemi edhe një lidhje tjetër nga kryeqyteti ku po mbahet seminari i gjuhës shqipe. Në ballë për ballë është i ftuar deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Nureddini Bishi, me që rast ai do të flasë për qëndrimin e tij rreth çështjes së demarkacionit. Do ta votoj apo jo, na tregon vetë ai. E nga sporti në fokus do të kemi taekwondo, ku ka disa telashe ndërmjet federatës dhe disa klubeve. Padyshim që do të ketë edhe materialet të tjera gjatë këtij emisioni, disa për cilave do i përmendim edhe tani. Tema e orës sonte flet për shkelet që bëhen në komunikacion. Edhe përkundër që ekzistojnë në kryeqytet mbikalime dhe nënkalime, qytetarët vendosin që të trupojnë rrugën sepse u duket larg që atë ta bëjnë duke përdorur mbikalimet. Në pasditën e sotme, një ngjarje tragjike ka ndodhur në qytetin e Gjakovës, me që rast 3 persona kanë humbur jetën. Janë vrarë, në fakt. Policia është duke vazhduar hetimet. Në Hamidito Obiliqit, një shtëpi është djegur e tëra, me që rast familja ka mbetur jashtë në qiell të hapur, duke pritur lëmosh. Sulmet nga militantët islamik dhe protestat kanë shkaktuar një ulje drastike të turizmit në Paris. Raportohet se rreth 16 milion vizitorë janë pritur në vit, por që tani ka ndryshuar gjithçka. Super ofertë në Komodita Home. Blej Nutrifest 1000 për vetëm 79 euro dhe fito falas setin e ëmbël Natyra Seram në vlerë prej 34 euro. Komodita Home. Këtë edicion të orës së fundit do ta fillojmë me ngjarjen e rëndë që ndodhi pasditën e sotme në Gjakovë, atje në mes të qarqisë 3 persona u gjuajtën me armë për vdekje. Në mesin e viktimave janë 2 vëllezër dhe një punonjës lokali. Ky i fundit ka qelluar rastësisht pranë vëllezërve kur ka nisur të shtënat. Dëshmitarët kanë treguar se në momentin që ka ndodhur vrasja, dorasit janë larguar me një vetur nga vendi i ngjarjes. E secilat janë të rejat e fundit rreth këtij rasti tragjik të ndodhur sonte në Gjakovë. Do të lidhemi tani me kolegun ton, Valon Rashiti, i cili është në vendin ku ka ndodhur krimi. Valon, përshëndetje, na thuaj të lutem cilat janë informacionet e fundit rreth kësaj ngjarje tragjike që i shqetësoi të gjithë sot. Po, Naile, përshëndetje për juve dhe për gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Ne gjendemi tani pikërisht këtu në vendin afër lokalit ku ka ndodhur edhe ngjarja, ku kanë vdekur 3 persona. Pikërisht aty gjenden tani edhe pijet, të cilat kanë qenë duke i pirë të ndjerit. E për të na dhënë më shumë informacione lidhur me rastin, afër meje kam këtu ushtruesin e detyrës së prokurorit zoti Alese Limaj, i cili do të na njoftojë më shumë për rastin si ka ndodhur dhe a janë do rasti të njohur për prokurorinë. Përshëndetje zoti Limaj. Përshëndetje. Apo na jepni më shumë detaje, këta do raste a kanë qenë të njohur për prokurorinë ose të ndjerit, a kanë pas raste të tjera, raste të paraqitjes në polici ose më shumë informacione, ju lutem, nëse keni mundësi. Po sot në orët e pasdites, rreth orës 16:30, po ndodhi një rast i vrasjes së 3 fisht, me rast kanë humbur jetën 3 rinj, 2 vëllezër islamaj, së bashku me një person tjetër, me Zef Krasnicin, cilët janë ekzekutuar këtu, pranë këtij lokalit ku jemi ne sonte. Personat cilët e kanë kryer aktin janë identifikuar nga ana e policisë, pasi që policia ka marrë një operacion në shkallëgjerë, duke vënë pikat e kontrollit në gjitha hyrjet e qytetit dhe në vendkalimet kufitare, duke qenë se Gjakova është pjesë e zonë kufitit me Republikën e Shqipërisë, dhe pas shoqërimit të parë të një personit, i kemi identifikuar kryesit, cilët për momentin janë në arrati, edhe ata janë Qendrim Shala dhe Beton Gjoshi. Viktimat janë Valon dhe Ali, Islamaj, dy vëllezër dhe
Zef Krasniqi. Gjithë janë nga komuna e Gjakovës, edhe kryesit edhe viktimat. Për ne, si prokurori, si organet e ndjekjes, edhe viktimat, edhe kryesit janë të njohur. Kanë precedente penale para këtij akti të sotshëm. Ky ndjeri Krasniqi që e përmendët ju, këtu kemi dëgjuar për qytetarëve, disa kanë thënë që ka marrë jashtë, disa kanë thënë që ka qenë pronari një lokali. Do të thonë, ka qenë vetëm shok me këta të ndjerët të tjerë? Shok ka qenë me të ndjerët të tjerë. Shok, që sa unë di, sa kemi informacione ka qenë shok. Edhe shok për një periudhë bukur gjatë kohore. Të dyja palët, do të thonë, kanë pas raste të shpeshta në prokurori, polici. Kanë pas më tepër raste të veprave të lëndimeve trupore, të pjesëmarrjeve në rrahje, jo ndonjë vepër me përgjegjësi ose me shkallë të përgjegjësisë më të madhe. Si vlerëson gjendjen e sigurisë do të cilë janë përgjithësi në komunën e Gjakovës, kur për shkak që në një lagje shumë të frekuentuar ka ndodhur vrasje dhe janë shqetësuar qytetarët, mendoni që po bëhet mjaft në aspektin e sigurisë ose a ka pas raste të tilla si qëndron gjendja e sigurisë përgjithësi në këtë komunë? Po, gjendja e sigurisë dhe me këtë rast ka qenë relativisht stabile. Nuk kemi pas ndonjë rast të vrasjeve. Vrasja e fundit ka qenë në vitin 2014. Gjithsesi në fund të vitit 2014, edhe për këtë periudhë kohore nuk ka pas ndonjë rast të ndonjë vepre e cila mund të trondit opinionin sikur kjo sashme. Konsideroj se situatën e kemi në kontroll, të janë raste sporadike të cilat ndodhin, janë grupe të rive, grupe të cilat kanë rivalitet ndërmjet veti, për arsyena të ndryshme. Kjo shoqëria jona e tranzicionit, mungesë e stabilitetit të institucioneve dhe shoqëria jonë duhet ta kaloj këtë fazë, fatkeqësisht po e kalojmë edhe me viktimat pa nevojshme. Zoti Selima, qytetarët na kanë thonë se këta kanë pasur të lashë edhe më herët, domethënë, a jeni të njoftuar edhe jo që kanë pasur të lashë të tilla më herët ose janë gjuajtur me armë ose diçka të tillë? Nuk janë, po kanë pas para disa viteve. I ka një 7-8 vite si janë gjujt me armë. Ka pas një plagosim me thik, edhe kohë fundit ka pas një përplasje mes vllaut të kryesit, vetën Gjoshit me vëllezërit islami. Tash me siguri jeni në koordinim me policinë këtu në Gjakovë, cilat janë gjasat ose kanë po mund me identifiku vendin ku gjindën ose kanë mujtë të largohen cëllën pjesë. Ne jemi duke zhvilluar bastisjet në për shtëpit. Po janë bastizër, më falë që po ndërprej, janë bastizër shtëpit e të dyshuarve, keni identifiku të dyshuarve? Shtëpit e dyshuarve, familjarët e të dyshuarve e pranojnë se ata janë kryes të veprave penale. Kush e ka pranu konkretisht prej familjarëve dyshuarve? Familjarët, vllau, babaj i qëndërimit, mu lajmëruar policia nga vendi i ngjarjes dhe më dhanë emrin e djalit, kur ju komunikohen nga familjarët e kryesit. Po ashtu, tek kryesi veton Gjoshi e ka komunikuar vllai vet, Gjelbrimi, se ajo është kryes. Mirë po, ne do të vazhdojmë aksionin tonë, do ta shohim se sa është numri i pjesëmarrësve në këtë vrasje të trefisht, e cila ka trondit opinionin e gjerë këtu në Gjakovë rrethim. Po zoti Selima, ajo është raportuar në disa portale, kemi pasur që nuk janë burime të sigurta, por që për shkak të hakmarrjes ka ndodhur kjo vrasje. Ka raste të tilla, ka pasur edhe më herët në Gjakovë ose a vazhdon ende të ketë raste të tilla për gjakmarrje? Në kuptimin e gjakmarrjes, kjo nuk është gjakmarrje sepse këta nuk kanë qenë në gjak. Mirë, po kanë pas konflikt. Kanë pas konflikt, po jo në konfliktin sipërmase. Motivi është hakmarrja. Sepse konfliktin e fundit viktimat e kanë pas me këta persona, me familjen e vetonit. A me familjen e qëndërimit ka qenë një konflikt shumë vite më parë. 7-8 vite, ashtu sa unë maj men, 7-8 vite. Më thonë qytetarët e dinë për këtë rast, njohin këta persona të gjithë, se ne kemi tentuar të bisedojmë me qytetarë që e kanë parë rastin ose që kanë qëndruar këndej pari, por shumica e tyre janë të friksuar, nuk kanë dashur të flasin para kamerës. Dhe më thonë që i ka njoft edhe do rastit edhe të ndjerit. Për do rastit,
nuk kemi informacion se këtu dikush nga qytetarit i ka pa. Sepse është shtin në këtë distancë ku jem këtu, rreth 25 metra, është shtin nga automjeti, nuk kem informacione se qytetarët i kanë pa dorastit. Dorastit i kanë paraqit familjari vetë. Stilima, i faleminderit për kohën. Adrena Ile, para se ta përfundoj lidhjen, desha t'ju njoftoj që kam kontaktuar prapë me zyrtarët e policisë së Kosovës këtu në Gjakov, konkretisht me zëdhënësën e tyre, për të pyetur nëse ka të arrestuar ose janë afër t'i gjejnë dorastit që kanë shtënë këto me armë, me që rast kanë mbetur të vdekur 3 qytetarë, por më kanë thënë që deri më tani nuk ka diçka konkrete, por nëse ka diçka konkrete do të na lajmërojnë. Kështu që ne me kaq po përfundojmë lidhjen nga Gjakova, nëse kemi diçka të re do të jemi prapë në kontakt. Mirë, Valant, faleminderit shumë për këto informacione që sollet tani për shikuesit e Klan Kosovës. Në rast padyshim që do të ketë zhvillime të reja, nëse do të kapen apo jo dorasit, sigurisht që Valoni do të na informoj. Megjithatë, ne do të vazhdojmë të flasim për sulme, kësaj radhe një gjuajtje me granat që ishte në Prishtinë, veç se këtu fatmirësisht nuk pati viktima, por sa kishte radio televizioni i Kosovës. Këto gjurmë krimi janë në objektin e radio-televizionit të Kosovës. Transmetuesi publik mbrëmjen e së hënës ishte cake një sulmi me granat dore. Ajo hodh nga personat e panjohur në pjesën e oborrit të RTK-s ku janë të vendosura edhe shumë pajisje për transmetim. Pavarësisht dëmeve materiale të lënduar nga ky incident nuk pati, por si ngjarje shumë të rëndë, madje me element terrorist, këtë po e cilëson drejtori i këtij mediumi. Ky konsideroj që është sulmi më i rëndë, që është bërë lirisë fjalës dhe lirisë medias në Republikën e Kosovës, që janë 2 themelet kryesore të demokracisë. Sipas Shalës, ky sulm është pasojë e klimës së tensionuar politike në Kosovë, andaj ka një kërkesë. Kërkoj nga partitë politike në fakt që të ndalin gjuhën, një gjuhë shumë kërcënuese, një gjuhë të urrëties që ka ndodhur ditë e fundit kundër radio-televizionit të Kosovës. Nëse ka qenë qëllimi i friksimit të stafit radio-televizionit të Kosovës, që mos ta kryjnë punën e tyre si duhet, mendoj që e kanë pasur gabim. Pos kësaj, Shala kërkoi nga organet e rendit që sa më shpejt të ndryshojnë këtë rast. Policia deri më tani nuk ka asnjë të dyshuar rreth këtij incidenti. Ata e kanë cilësuar rastin si shkaktim i rrezikut të përgjithshëm, ndërsa përmes një komunikate për media, organet e rendit kanë thënë se janë duke punuar për të gjetur sulmuesin apo sulmuesit. Policia është duke punuar në analizimin e të gjitha fakteve dhe dëshmive relevante, duke përfshirë kamerat e sigurisë me qëllim të zbardhjes sa më parë të këtij rasti dhe sjelljen para organeve të drejtësisë së kryerësve të këtij rasti. Pos kësaj u ka bërë thirrje të gjithë qytetarëve që posedojnë çfarëdo informata rreth këtij incidenti të njoftojnë organet e rendit. Të gjithë krerët e institucioneve dhe ata të opozitës e kanë dënuar hedhjen e bombës në RTK. Ka reaguar presidenti Hashim Thaçi në një postim në Facebook, ka thënë se sulmi ndaj televizionit publik është akt kriminal ndaj mendimit, fjalës dhe medjeve të lira. Sulmin e ka dënuar edhe kreu i kuvendit Kadri Veseli, por edhe subjektet opozitare si Lëvizja Vetëvendosje, Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës e Nisma për Kosovën. Hedhjen e granatës në RTK e kanë dënuar edhe përfaqësues të institucioneve ndërkombëtare në Prishtinë, si dhe ambasadat e huaja. Grupi rrugovasit kanë marrë përsi për sulmin mbi televizionin publik. Në një njoftim ata kanë bërë me dije se RTK-n e kanë sulmuar me arsyetimin se është rreshtuar krah qeverisë. Mbrëmë sulmuan RTK-n me granat dore. Arsyeja për këtë është se RTK-ja për çdo ditë po qet veç lajme pro demarkacionit dhe pro qeverisë. RTK-ja është rreshtuar në anën e qeverisë që po i shet bjeshkët tona, thuhet kështu në një email dërguar medjave. Aty thuhet se nëse qeveria nuk ndalmet, sulmet kanë për tu ashpërsuar. Për të shmangur fatkeqësitë në komunikacion, sidomos për sigurinë e këmbësorëve, disa vende kalimi janë ndërtuar. Mirë po, nën kalimet e mbi kalimet në kryeqytet, vetëm për çfarë janë ndërtuar, nuk po përdoren. Qytetarët e vetëdijshëm se me këtë rast po bëjnë shkelje, thonë se më lehtë i u bie që të trupojnë rrugën, anipse statistikat e policisë tregojnë se vetëm gjatë këtij viti
12 persona e kanë humbur jetën në aksidente në komunikacion. Vendkalimin e shënuar për ta e kanë pak metra larg vetës. Bile shumë afër tyre e kanë edhe nën kalimin. Mirë po, disa qytetarë zgjedhin që të mos presin në semafor dhe të kalojnë mes për mes rrugës pa druajtur për rrezikun e madh që i kanoset. Të dhënat e fundit nga policia e Kosovës pasqyrojnë situatën mjaft shqetësuese, pasi vetëm gjatë këtij viti më shumë se 10 mësorë kanë humbur jetën si pasojë aksidenteve. Bazuar në statistikat që ne i kemi si policia e Kosovës gjatë periudhës janar-korri 2016, domethënë nga 59 persona që kanë humbur jetën si pasojë aksidenteve në trafikun rrugor, 12 prej tyre apo mbi 20% e tyre kanë qenë këmbësorë. Policia thotë se nuk po rrinduar kryq sa i përket përpjekjeve për vetëdijsimin e qytetarëve. Ne si policia e Kosovës kemi ndërmarrë masa në vazhdimsi duke lancuar edhe fushata të ndryshme vetëdijsuese, gjithashtu mund t'ju them që edhe kemi angazhuar edhe kapacitetet tona, të cilat i kemi angazhuar me vetura civile, në mënyrë që të ndikojmë sa duke qenë në parandalimin dhe gjetjen e këtyre personave të cilët kryejnë shkelje në trafikun rrugor. Ani pse policia po mundohet që të minimizojë shkeljet në komunikacion, një pjesë e qytetarëve po vazhdojnë me këtë zeje. Mbikalimet e ndërtuara për ta po përdoren për të tjera gjëra, ndërsa nën kalimet fare pak. Edhe pse ka vite që është ndërtuar mbikalimi në rrugën Femi Ladrovci shfrytëzohet pak nga kalimtarët. Ata zgjedhin rrugën e vjetër për të kaluar, ndërsa mbikalimi mbi të cilin jemi ne shfrytëzohet për WC publike. Qytetarët e vetëdijshëm për shkeljet që i bëjnë mundohen të japin arsye pse ndodh kjo. Për dikë vendkalimi është vend jo i dur e disa të tjerë ja lënë fajin shenjave sinjalizuese. Mungesë nuk duhet me kalu asoj e heq, po qena po kalojmë pa lidhje, se aty nuk bëme këput, ku vje bardë nuk bëme këput. Bënë me vështërsi. Kjerës nërën, vijat bardha s'ka, bi kalim s'po shkojnë na vetë jemi fajtur kamësor. A me ndërës është largë nën kalimi, do thotë? Nën kalimi është papla. Po asha zote që gjysore më që aty. Rafë që gjysore. A me ndonë se është rrezik, shka për më ndonë se për më ndonë? Hajde për vete, apet jo me rritën, po që më thmive, që grave, legjve, dhe vetë jë plak. E pse kalove dhe më ndonë këtu? Po s'ki ka del, bur, ka ki më shku. S'ki, ko kërë rrugdalit të tërkon s'ki, përveç që tu. A gjithë ku jo kanë maru këtu, e këtu jo. A që tu është mas kryesori më kanë bo. Nga ana tjetër, ekspertët e komunikacionit thonë se duhet ende shumë punë për të përmirësuar gjendja në rrugët tona. Nëse referohemi gjendjes aktuale, e dim se nuk është gjendja në rregull. Mirë po nëse referohemi krahasimeve me të kaluarën, atëherë mund të thuhet se ka përmirësime dhe këtu kemi të bëjmë me disa masa të cilat janë ndërmarrë deri tani. Mirë po, mundojnë ndoshta edhe vlerësimet përfundimtare në kuptimin se sa është arrit, në çfarë niveli është arrit ky përmirësim. Se ka mungesë të sinjalistikës e pranojnë edhe në Ministrinë e Infrastrukturës. Në rrugët nacionale dhe regionale të Republikës Kosovës ka një numër të vogël të mungesës së shenja të trafikut, të cilat rregullojnë pjesëmarrjen e personave në komunikacion. Nuk është ai numër shumë i madh, por nganjëherë është i madh ku mungon për shembull kufizimi i shpejtësisë apo ndonjë shenjë ndaluar. Deri tash ka një mungesë për arsye se merren nga personat jo adekuat ose të papërgjegjshëm. Bile në këtë ministri apelojnë që policia të jetë më e rreptë ndaj atyre që shkelin rregullat e komunikacionit rrugor dhe të mos bëhen tolerime. Po si po duket na duhet më shumë me punue me të ri, po edhe prezenca e policisë kur na bashkëpunojnë shumë me ta me qenë më madhe. Domethënë, pak me qenë më të ashpërt. Veç kësaj, Peci gjithashtu tha se në vazhdimsi do të ketë plane të reja për të parandaluar dukurinë e shkeljeve të rregullave në komunikacion. Kanë mbetur edhe pak ditë deri në përfundimin e afatit ligjor për faljen e borxheve. Numri i qytetarëve të interesuar për të përfituar nga ky ligj nuk është i kënaqshëm. Deri më tani janë falur rreth 100 milion euro borxhe.
Numri i madh i konsumatorëve po presin në radhë tek ujësjellsi Prishtina. Krejt këta borxhli po i shfrytëzojnë ditët e fundit të kohës për faljen e borxheve. Një 800 euro po thonë mu kam fal. E tash tjerat po thonë me këstëm i kanë 100 e diçka. Jam i kënaqur, nuk është keq. Sipas ligjit i cili mundsoi faljen e borxheve në përndërmarrje dhe institucionet publike, afati për shtyrjen e tyre do të skadojë me 2 shtator të këtij viti. Për këtë, zëdhënësja e ujësjellësit Arieta Mjeku tha se ka nevojë që afati të vazhdohet akoma. Deri në fund të muajit qershor 2016, domethënë për 10 muaj rresht, janë paraqitur 13.227 konsumator, sa është dashur të paraqiten 78.000 konsumator, pra ka mbetur një numër të i madh i konsumatorëve. E procesi i faljes së borxheve po vazhdon në ndërmarrjen pastrimi. Edhe këtu, muajin e fundit është rritur paraqitja e konsumatorëve. Shumat që ne i kemi realizu për kësaj janë mbi 1.600.000 euro që kemi falë ose dikun 9.000 klient që kanë lidhë kontratë. Ky në përqindje në shumës totale del dikun 14% i numrit klientëve total. Në total, shuma e borxheve të falura sipas Ministrisë së Financave ka arritur vlerën e 100 milion eurove. Fatime Lumi nga zyra për komunikim e media e kësaj ministrie ka bërë me dije se afati i arritjes së marrëveshjes mund të zgjatet vetëm nëse një vendim i tillë e merr Kuvendi i Kosovës, që edhe nxori ligjin për faljen e borxheve. Blerim Prokshi po kërkon në ndihmë që të rindërtoj barakën e djegur pikërisht në ditën kur edhe i vdiq vëllai 30 vjeçar. Komuna Obiliqit premtoi se do ta mbështesë këtë familje, e cila jeton me asistencë sociale. Kjo është krejt që ka mbeti nga baraka e Blerim Prokshit në Hamidit të Obiliqit. Aty shpërtheu zjarri të hënën në mbrëmje rreth orës 19. Pronari që jeton me gruan e 2 fëmijët, po dyshon se kjo e keqe i ndodhi nga energjia elektrike. Rrima lig lujke, që shto luj, dikur u forcu, veç na që atje në pomje e në ka, veç kërë këna po, që e dultimi, floka, dhe mos sojtë mësan, në mësë kanë në fëmija mrena këta, kanë më largë, mos fajtë në sojtë mësan me pështu që këshen edhe vetë që shë. Prokshi nuk ishte në shtëpi kur ate përfshin flakët. Ai po merrej me përgatitjen e ceremonisë mortore të vëllait 30 vjeçar që kishte ndërruar jetë. Edhe fshinjet e tij po ankohen në furnizimin me rrymë. Ka djeg televizora shpareta kursor. Ti ka të nashka një vetë një tonë i ka djeg, s'ka më rryma kurs, s'ka më kurfar iniciativë, hes minimua diçka që ka djeg aty në senën neve. Me që Prokshi jeton me 90 euro të ardhura mujore nga sociali, ai po kërkon ndihmë. Kush ka mundësi më një mirë, kur s'ka. Ndihmi premtuan zyrtarët e komunës së Obiliqit, të cilët e vizituan të martën. Në këtë fazë jam të marrë si drejtor me çështjen e banimit të vlasë emergjent, spako dhe familje mos tregu me pas kushte minimale për jetë, derisa të merret një vendim për ndërtimin e shtëpisë apo diçka. Kushtet e rënda ekonomike të familjes e pamundsojnë edhe shërimin e fëmijëve dhe të vet Prokshit që është i paaftë për punë. Tani do të ndrojmë temë. Kronika në vazhdim flet për një Amerikan i cili u doli në ndihmë një grupi të kosovarëve. Ai solli pajisje për astronomi si dhe mbajti ligjërata për ta. Të gjitha këto mjete janë për të vrojtuar diellin. E ato erdhën donacion nga Amerika për klubin Astronomy Outreach of Kosovo. Këto pajisje i solli Stefan Ramsden, i cili përmban edhe një seminar me astronomët kosovar. Studentët janë shumë inteligjent, mirë po është e metë se këto nuk kanë mundësi. Unë nuk kam qenë më parë në Kosovë, por Kosova nuk është shumë e zhvilluar. E krejt çka duhet të bëjnë këta të rinj është edukimi. Vetëm këta mund ta ndryshojnë vendin. Kryetaria e klubit të astronomëve tregon arsyeën e këtij organizimi. Qëllimi i organizimit ka qenë që të ftohen kryesisht studentët, publiku dhe çdo njeri që të vijë të di më tepër rreth universit, rreth diellit, pra çdo njeri është i lirë më ardh në këtë seminar. Kjo ka qenë arsyeja e organizimit. Përveç me ligjërata, Amerikani ka 2 vite që ndihmon astronomët kosovar. So far we've donated about $45,000 worth of. Deri tani kemi sjell mjete që kapin shifrën deri në 45.000 euro, por si kam sjell për të ndihmuar, por për të zhvilluar shkencën dhe astronominë në Kosovë. Gjatë qëndrimit 10 ditor të astronomit amerikan në Kosovë, së bashku me klubin, do të kenë edhe aktivitete të tjera, duke vendosur teleskopin solar në disa qytete të Kosovës.
Ka disa ditë që në Prishtinë është duke mbajtur seminari I gjuhës shqipe. Edhe këtë herë, sikurse vitet e kaluara, në mesin e albanologëve ka edhe arbresh nga Italia. Në konviktin ku ata janë të vendosur, sonte është organizuar një aheng I vogël, dhe se për çfarë saktësisht bëhet fjalë dhe si është atmosfera edhe në këto momente kur ahengu veç se po vazhdon që të mbahet. Më shumë detaje do të na sillin kolegët tanë Agan Hajdar Hoxha dhe Laurat Gashi. Agan, mirë mbrëma, po e kaloj linjën tek ju tani. Atëherë përshëndetje për ty Naile dhe përshëndetje për gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Ndodhemi këtu në konviktin numër 6 ku është duke mbajtur në kuadër të edicionit të 45 të seminarit të gjuhës shqipe, është duke mbajtur mbrëmja arbreshe siç njihet në këtë seminar. Ka disa vite që është duke mbajtur dhe këtu ka shumë studentë të cilët kanë ardhur nga Kalabria e Italisë. Por për na treguar për mëgjërësisht se si është duke shkuar edhe është duke vajtur kjo aktivitet, këtu pranë meje kam Gjani Bellushin, I cili është profesor nga Kalabria e Italisë. Mirë mbrëma, si jeni? Mirë mbrëma. Si po kaloni në këtë edicion të seminarit të gjuhës shqipe? Mirë, shumë mirë, si çdo vit, seminari është organizuar në mënyrë të mrekullueshme. Na pret çdo vit me një organizim të mirë, shumë të mirë. Çka ka pas diçka ekstra si vjet, do të thotë kundër viteve të tjera të cilat kanë qenë më parë? Ndryshon çdo vit tema e seminarit. Si vjet është për varietetet e Shqipës, domethënë nga pikpamja shkencore, por për sa I përket takimeve mes seminaristëve është njësoj çdo vit. Domethënë vijnë nga shumë treva shqipfolse dhe jo shqipfolse, vijnë nga edhe si vjet edhe ka Japonia. Kështu që është një takim jo vetëm shkencor, por edhe kulturor, domethënë takim I mirëfillt njerëzor mes njerëzish që shpeshherë edhe nuk njihen. Po këta studentë të ri që kanë ardhur këtu, si po kalojnë në këtë edicion? Me sa di unë mirë, shumë mirë, kanë ndjekur kurset e gjuhës, tani mbaruan sot kurset e gjuhës dhe do zhvilloj sesioni shkencor. Edhe sonte si çdo vit që prej fillimit të seminarit mendoj unë në atë kohë nuk isha këtu në 74 kur filloi seminari, çdo vit kohët e fundit, domethënë nuk di dikur, por bëhet si një mbrëmje kështu, një takim njerëzor për të kënduar dhe e kanë quajtur sonte mbrëmje arbreshe, por këndohen edhe këngë shqiptare, këngë kosovare, kështu kënaq jemi domethënë një mënyrë shoqërore për të kaluar pak kohën së bashku. Ju arbresht atje në Itali, si jeni ndi në vitet 91 kur është ndërprej një farë mënyrë nga okupimi atëhershëm ky seminar? Kemi ndjerë shumë keq. Unë në 96-ën mora pjesë në seminarin që mbahej në atë kohë në Tiranë, sepse nuk kishte kushte të mira këtu mundësi për të bërë dhe kam ndjerë shumë keq sepse situata këtu nuk ishte mirë. Por megjithatë edhe Shqipëria në atë kohë e përballoi shumë mirë situatën dhe organizoi një seminar të mirë. Më kujtohet si një kujtim I mirë për kohën. Cila ka qenë ajo pjesa do të thotë që të ka mbetë ty në mend për këtyre seminareve, do të thotë për këtij edicionit të 45, tash jemi bërë 45 edicione. Seminari për mua është një takim kur vi këtu jo çdo vit, fatkeqësisht sepse kemi edhe punë të tjera, por çdo vit kemi mundësi për të ritakuar, për të riparë miq për të cilët kemi edhe interes të njëjtë për sa I përket shkencës albanologjike. Kështu edhe për të qenë prapë në Prishtinë, për të vizituar vendet e ndryshme të Kosovës, si mbjet kemi qenë në Zymë të Hasit, kemi qenë prapë në Prizren, vitet e kaluar kemi qenë te Shpellat e Gadimës. Domethënë, seminari ka edhe 2 ditë që bien të shtunën dhe të dielën kur nuk kemi veprimtari shkencor këtu ose didaktike, e kështu organizojnë edhe ekskursione në vendin e Kosovës. Zotri Gjani, ju na premtuat se do të na këndoni një këngë arbreshe. Cila ka qenë? Po, kënga është kënga që njihet më shumë, patjetër është e më prekse, është më e bukur amore, që është kënga që arbreshet këndojnë edhe sot e kësaj ditë, që kanë kënduar që prej fillimit të ardhjes së tyre në Itali. Edhe është shumë mëngjyshme, është kënga e të larguarit nga vendi të parëve dhe mbërritjes në zallin e Italisë së kohës. Kështu do të këndojmë këtë këngë, do të këndojnë edhe arbresh, edhe jo arbresh. Domethënë është këngë mjaft e njohur, mjaft e përhapur, kështu që do ta bëjmë. Megjithëse nuk jemi organizuar, por bëhet si një farë mënyre, si një himn edhe I seminarit. Këndohet çdo herë që jemi së bashku. Faleminderit shumë Gjani, ne po lejmë shikues tan me atë këngë të cilën e keni përgatitur. Faleminderit juve, përshëndetje edhe të gjithë teleshikuesve dhe punë të mbarë dhe mirupafshim. Në edicionin e ardhshëm të vitit 2017 të seminarit.
Faleminderit. Atëre, po ju lëm në pamjet e të cilën këngë do ta këndojnë tash studentët të cilët do të bëhen gati në ile. Atmosferë mjaft e mirë nga arbëreshët cilët interpretojnë këngën e cila edhe njihet që është si himni ndoshta i arbëreshëve të Italisë, momenti kur i kanë kënduar Mëmëdheut kur kanë mësyer Italinë, do thotë nga Shqipëria dhe vendet tjera shqiptare, kënga më e bukur amore. Duhet ta lëm, duhet ta lëm të bukurën more, këngën e mrekullueshme cilën janë duke kënduar këta. Gjithsesi. Të shohim tani zhvillimet tjera që kanë shënuar ditën e sotme të përmbledhura në një blok lajmesh. Komisioni qeveritar për marrëveshje për demarkacion me Malin e Zi ka shpalosur fakte tjera, sipas të cileve ujdia me shteti fqin është hejet korrekte. Komisioni shtetëror për shënimin dhe mirëmbajtjen e kufirit shtetëror është rishfaqur me një analizë rreth demarkacionit me Malin e Zi, e cila kryesisht bazohet edhe në marrëveshjet teknike të Kumanovës midis RFJ dhe forcave të NATO-s. Kjo ndodh pak ditë para seancës së kuvendit, në të cilën është paralajmëruar miratimi i marrëveshjes për demarkacion me Malin e Zi, gjë që po kundërshtohen nga partitë opozitare dhe një numër deputetësh të opozitës. Ndërmarrja për pastrim uniteti kishte paditur komunën e Mitrovicës për mos pagesë të borxheve. Gjykata e shkallës së parë kishte vendosur në favor të ndërmarrjes. Komuna u ankua në gjykatën e apelit në vendimin e gjykatës themelore, ndërsa shkalla e dytë vendosi për vetëm 11 ditë këtë çështje, duke u befasuar pushtetin lokal në Mitrovicë. Zëdhënësi i gjykatës së apelit, Arbër Jashari, ka deklaruar përmes telefonit se rastet përbarimore parashihen me lehtë që të zgjidhen për 2 javë. Një aksident tragjik në komunikacion ndodhi sot në Mitrovicë, ku humbi jetën një fëmijë 17 muajsh. Aksidenti ka ndodhur sot paradite në lagjën Vaganica, kur një vetur goditi për vdekje fëmijën. Nga hetimet e para në vendngjarje me prezencë të prokurorit dhe nga hetuesit e njësisë së komunikacionit rajonal, rezulton se shkaktar dyshohet të ketë qenë pagujdesia e drejtuesit të automjetit. Policia njofton se fëmia ishte duke kaluar rrugën kur është goditur nga automjeti. Ministri i Punëve të Brendshme, Skënder Hyseni, ka deklaruar sot në Gjakov se në 11 muajt e fundit asnjë shtetas kosovar nuk i është bashkuar ISIS-it. Ai shkoi në këtë qytet kosovar në kuadër të takimeve me anëtarët e firmave lokale të sigurisë. Edhe në Gjakov, ministri Hyseni shpreh shqetësimi lidhur me numrin e shtuar të përdoruesve dhe të trafikimit të narkotikëve dhe drogave. Kancelarja e Gjermanisë, Angela Merkel, i ka dërguar telegram urimi kryeministrit të Serbisë, Aleksandar Vučić, për mandatin e ri në krye të qeverisë serbe. Mirëpo, ajo i ka rikujtuar shefit të qeverisë serbe se do të ketë një mandat me shumë sfida të vështira, siç janë vazhdimi i reformave, pajtimi rajonal dhe normalizimi i marrëdhënieve me Kosovën. Ndërkohë, Vučić ka takuar shefin e UNMIK-ut, Zahir Tan, me të cilën janë pajtuar se prania e misioneve të Kombeve të Bashkuara ka rëndësi të jashtëzakonshme për ruajtjen e stabilitetit në Kosovë. Komunës e Leposaviqit ju janë ndarë gjysmë milioni euro nga bordi menaxhues i fondit zhvillimor. Mbi 60.000 euro janë dhënë për blerjen e pajisjeve për kofshin e fëmijëve në Leshak. Për të njëjtin qëllim janë dhënë më herët 140.000 euro nga ky fond. Vetë kofshi është ndërtuar me ndihmën e programit të instrumentit të BE-s për asistencë para antarësimit. Përveç kësaj, komuna ka marrë 415.000 euro për ndërtime dhe riparimin e rrugëve. Kosova ka arritur të plotësojë kërkesat e veta me grurin e prodhuar në vend në 87%. Sipas Komisionit për Monitorimin e Fushatës së Korrjeshirjeve të vitit 2016, rendimenti mesatar ishte 4.410 kg për hektar, që është më i lartë i krahasuar me rendimentin mesatar të vitit të kaluar, që ka qenë 3.466 kg për hektar. Komisioni ka konstatuar se ky ka qenë një prej viteve më të mira sa i përket grurit, për shkak edhe të kushteve klimatike, por edhe punës që kanë bërë fermerët.
Ujë rrugove, jepi ngjyrë verës. Moti mundsohet nga ujë rrugove. Jemi tani tek moti dhe për të parë parashkimin e sinoptikëve për ditën e nesërme, në studio ka ardhur Genta. Genta, mirë se erdhe. Përshëndetje Naile, përshëndetje edhe për gjithë shikuesit e orës së fundit, atëherë për gjithë ata që janë të interesuar të dinë se çfarë moti do të mbretërojë nesër në të gjitha qytetet e territorit të Kosovës, po ashtu edhe të Shqipërisë. Meteorologët po parashojnë mot të vranët që do të na karakterizojë gjatë gjithë ditës, e në qytetin e Gjilanit pritën edhe rreshjet e lehta të shiut. Muatje pritet të shënotë dhe temperatura minimale duke filluar nga 15 gradë Celsius do të vazhdojë 16 gradë në shumicën e qyteteve si Mitrovic, Pej, Prizren, Ferizaj dhe Prishtinë. Ndërsa gjatë ditës, temperaturat më të larta nuk do të kenë aq dallim të madh me këto të mëngjesit, do të arrijë nga 22 gradë në kryeqytet, 22 po ashtu do të jetë maksimalja në Pej, Mitrovic dhe Ferizaj, e qyteti Gjakovës me 3 gradë më shumë do të jetë vendi pakës më i ngrohtë, që do të arrijë vlerën maksimale deri në 25 gradë Celsius. Për dallim nga shteti ynë, Shqipëria do të ketë mot me më shumë diell, vranësirat kopaskoshme në pjesën jugore, po shohim që pritën edhe rreshtet e lehta të shiut, prasaksisht në qytetet si Gjirokastër dhe Korçë. Temperaturat minimale pritet të shënojnë nga 14 gradë në qytetin e Peshkopis, 15 në Korçë dhe do të vazhdojnë deri në 19 gradë në qytetet si Shkodër dhe Kukës. Gjatë pjesës së dytë të ditës po i shohim temperaturat më të larta, të cilat do të arrijnë nga 32 gradë në pjesën jugore, saktësisht në qytetin e Sarandës, 32 po ashtu në Berat, kurse vendet si Durrësi, Tirana, Fjeri dhe Elbasani do të jenë edhe 4 vendet më të ngrohta me 33 gradë Celsius. Mirë Genta, të faleminderit shumë, do të takohemi edhe një herë ka fundi i këtij edicioni për të parë motin edhe në rajon Evropë të ditën vazhdim. Tani kemi pak shkputje për reklamat dhe pastaj kthehemi me ballë për ballë. Moti mundsohet nga ujë rrugove. Blej shtëpinë përmes kredisë hipotekare me kushte preferenciale, ku shpenzimet notariale dhe sigurimin e hipotekës për vitin e parë i mbulojmë ne. Banka Raiffeisen, jeto më mirë. This is our city. All right? All of it. The whole damn place. Our territory. We're staking our claim that we sell when we want, where we want. And we're gonna be kings. Understand? Në hip-hop nëse nuk e dini Andër Më shelin e sytë dhe prapë më shinit Ndjenja s'ki nëse sen s'ma filit Beatin e smuj si më veshëll dimnit Pse kom lonë se ki kuptu forën Liar Në hip-hop me shënu teritorin King O kësy për andori njëm hatë se kom lip korek Flowin e këm kancer jëm në rëskop ga forën Ferëm që shdush, që shvjen ma let, që shvjen ma let Ferëm që shdush, dash kujën pres, dash kujën me Ferëm që shdush, që shvjen ma let, që shvjen ma let Ferëm që shdush, dash kujën pres, dash kujën me Gjatë gjithë jetës time kam përdorur krema të gabuara për lëkurën time. Pas analizës tridimensionale të fytyrës, kuptova të gjitha tiparet e lëkurës. Bëra edhe analizën e detajuar të flokëve, përmirësova strukturën dhe parandalova rënjën e tyre. Më pas, bëra analizën e tërësishme të trupit, ku kuptova peshën ideale, sasinë muskulore, ujin në trup dhe moshën metabolike. Tash, e di sakt se si të kujdesem për trupin tim. Qendra dermatologjike estetika, bukuri e shëndetshme. Rico, zgjidhje inteligjente. Super ofertë në Komodita Home. Blej Nutrifest 1000 për vetëm 79 euro dhe fito falas setin e ëmbël Natyra Seram në vlerë prej 34 euro. Komodita Home.
Sonte në balë për balë është i ftuar deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Nureddin Ibishi, me që rast ai do të flasë për qëndrimin e tij rreth çështjes së demarkacionit. Do ta votoj apo jo, na tregon vetë ai në intervistën e realizuar nga Shkodranka Iraku. Zoti Ibishi, mirë se keni ardhur. Mirë se zgjeshku. I nderuar, është duke folur edhe me tutje për çështjen e votimit mundshëm të çështjes demarkacionit në kuvend. Ju jeni deklaruar së fundi, a do ta votoni a nuk do ta votoni? Po çështja më tepër personale, a do ta votoj apo jo? Qenë se jeni deputet i kuvendit, po ju pyes. Unë kam thënë për arsye se kam bindje personale që kjo demarkacion nuk ka shkuar në mënyrën më të mirë, edhe kam rezervë edhe më tej, edhe kam thënë që nëse nuk është një interes i lartë shtetëror që s'ja vlen hisën aty sa humbim aty, atëherë do ta votoja. Por nëse jo, atëherë kam një qëndrim timin, kështu që duhet ta artikulojnë spari qeveritar sa është ai interesi jonë shtetëror ta bëjmë, është vetëm liberalizimi viza apo ka edhe çështje tjera për cilat na duhet të diskutojmë apo ata të na bëjmë me dije hapta se çka humbim qatë interes të lartë nëse nuk votohet, eventualisht përveç liberalizimit viza që është një kusht mjaft i rëndësishëm për gjithë qytetarët e Kosovës. A e keni marrë deri me tani këto sqarime nga ana e ekzekutivet ajo, këto që i thatet? Po ne kemi pas rast, fatkeqësisht e dini që një kohë gjatë ka qenë një stagnim kështu në debat brenda kuvendit për shkak të reagimit të opozitës, edhe fatkeqësisht s'kem pas debat mundshëm përveç deri tash së fundit kur u bë në kuadër grupit parlamentar të LDK-s, edhe kjo ishte iniciativa e neve 25 shumicës LDK-s, pra edhe pse unë çdo herë ndaj mendimin tim vetanak për këtë, nuk jam as grupin e ekspertëve, as grupin të tjera, po jam kështu vetë pas që një topografinë shumë mirë, dhe i kam provat e mia për atë se sa është ajo e saktë vija demarkacionit tash me atë çfarë unë mendoj që do të jetë. Por sido që tjetë, ne kemi ngritë qësimin pra ne deputetet shumica e LDK-s, edhe kem dashur që të zhvillohet një debat. A debati kemi bërë brenda LDK-s që ka zgjatur dikon 5 orë gjysmë, e mandej kjo ka kaluar edhe në debatin me 3 gusht, sigurët që dihet. Edhe ai grupi ekspertëve, nëse së bashku me komisionin qeveritar, edhe mendoj që çdo herë kur debatohet ka rezulton me diçka. Thash nga ky debat, ju çfarë do të veproni? Po nga ky debat unë cili kush ka bindë më shumë? Grupi i ekspertëve të pavarur apo këta komisioni qeveritar? Po ne kam provat e mia, flas vetëm për këtë pjesën të qakorit, se nuk kam prova tjera, nuk kam hartën topografike 1/50.000, që është e vitit 52, edhe që ka vinë e ndarse apo si thuhet vija administrative, edhe ajo nuk është aty ku është tash kjo ndarja sipas Komisionit Demarkacionit apo si është nënshkruar ajo. Edhe çështja tjetër është se unë kam edhe hartën e KFOR-it, pra, e cila prapësisht pjesën aty përkon më shumë ka komisioni qeveritar, po pjesën e prapë ndryshon. Kështu që megjithëse edhe hartat e KFOR-it janë aproksimat apo thot e parafort, kështu që nuk është ajo shumë e saktë. Mirë po, mendoj që gabimin e komisionit që ka unë mëj me kështu nga aspekti jam si një si një topografisë, pa që në aspektin ushtarake kam baromë dhe akademi ushtarake, edhe njofë shumë mirë dhe kam një kështu pasion për atë, edhe në luftë kam pas hartën e Kosovës kështu të sepëm sep, edhe me disa jeta është në arkivet të UÇK-s, edhe e di saksisht ku ka qenë, e di nga kalura që më kalura. Ka është tani komisioni, ku ka përcaktuar komisioni? Jo, ka qenë qafë qakorit, ku është ai kota 1849. Pra po tani që kanë hyrë brenda në territorin e Kosovës komisioni me demarkim? Sipas asaj, sipas hartës flas 1/50.000 që e apostrofova, edhe asoj që ne e dim nga praktika ku ka qenë kufiri, po flas vetëm pjesën e këtë gjysmën e parë, jo pjesën ka kulla dhe zhleb, po pjesën e pej Majës Bogiqës, do më pej kufirit të tre kufirit tashëm në Shqipëri, Kosovë, Malëzi, e deri të mbi qafë në qakorit, mendoj që ajo pjesë ka lujtë, apo ka ndryshme. Po. Edhe thashtë të duke i ditur këto, që do të pranë ju me 1 shtator? Nga se ka qenë një temë debate gjatë ditës së djeshme. Tash do ta votoni a nuk do ta votoni?
po e qes çka ka trajtu komisioni. Unë i kom pa këtë dokumentacionin që ka ofruar komisioni jonë. Çfarë fatkesisht është këtë puna komisionit e marrë si parim në përcaktimin e demarkacionit që është lidhur vetëm në aspektin katastral, në zonat katastrale ku ta dijone. Megjithëse vija administrative shënon hartë topografike. Edhe pse nuk është marrë kjo parasysh me rastin e demarkacionit, unë sot nuk e di. Edhe ka pas mundësi që të lumtohet për harta topografike edhe në Sloveni, në Kroaci, edhe gjinet një mori provash tjera me qëllim që komisioni t'i ketë si argument. Edhe tash mendoj që llogarisht që është njëna për arsyeve. Tash po spekulohet se për shembull 2007 janë dërguar në geografix disa koordinata që përkojnë me demarkacionin e sotëm. Ajo është përfolë edhe nga disa ambasador që kanë pas fjalë, se kinë se ato u përcaktuar. Kush i ka dërguar ato, thuhet se dikush i autorizuar nga gestioni katastral në 2007, kur ka qenë qeverisja AAK-s me kryeministër edhe bashkëpunim me LDK-n. Një përgjigje për kështu ma drejt për ditë, do të votoni a jo? Tash, ato të votoj është çështje që nëse këtë qeveria dhe në këtë afatin kur do të debatohet, se me siguri do të ketë debat në kuvend para se të miratohet kjo, që sillen argumente shtesë edhe që vjen sikur që këmsekun nëse interesi e shtetit është më i lartë, kjo në kupton edhe humbja e territorit, po kjo ka shumë aspekte. Për arsye se nuk është vetëm çështja e një liberalizimit vizave që është një kusht, është bo një kusht i pakalueshëm për atë, po janë edhe mori çështje tjera. Për arsye se ne pa përkrajen e Shtetit Bashkuar të Amerikës edhe normal vendet Bashkimit Evropian që kanë qenë shumë domethënëse në ndihmën apo aleancimin e Kosovës, por edhe në rrjedhën e temave, sidomos kur vjen pyetje demarkacioni me Serbinë që kemi 351 kilometër, edhe shumë probleme aty, atëherë do të është e pamundshme pa ndihmën e tyre. Tash sa do të hupim këto është çështje që unë smuj tash ta llogarisë, nuk flas për këtë pjesën e kufirit, po flas vetëm për një pjesë saj për cilën kam prova. Edhe mendoj që tash s'po them ajo vlen valla Qiran, se kur të humbsh, atëherë nëse të humb territor, ajo është një ndjenjë jo vetëm një deputeti apo votuesve të tij, po është një ndjenjë që po humb shteti. E për atë arsye mendoj që nëse i qesëm një peshore se cilat janë interesat e shtetit nëse kjo nuk votohet edhe që po kem trusni edhe për ndërkombëtarëve edhe prej faktorëve tjerë që faktikisht po thonë se provat janë çdo herë që aty ku e ka caktuar këto që realisht po ndërlidhet ajo që unë ndoshta s'po them të çoj spekulim, që dikush i ka dërguar këtë koordinata më herë në geografisë edhe që ky komisioni për demarkacion po thirret në to, edhe tash sa është ajo humbje e territorit, unë tash nuk muj ta di saktësisht, për arsye se çdo herë po akceptoj me provat e mia që ka. Unë flas vetëm për pjesën e parë të kufirit. Pra nëse janë këto, atëherë jeni gati ta votoni, pra, për të mos humbur pjesë tjera. Vetëm me çast kusht. Për dy që nuk e kom bindjen ta votoj. Kjo do të thonë ende mbetet e hapur deri në momentin kur kolegë tjerë deputeta ke diskutuar me ata të LDK-s ata që janë ata në hamendësime. Po jo, debati ishte në LDK. Apo janë të prerë ata që nuk votojnë ata që votojnë. Nuk ka të prerë, qëndrime. Ata kundër nuk kanë prerë për jashtë zotit Bulliqi që nuk kanë me votuar. Po, zoti Bulliqi thotë fjalën e vet. Unë tash nuk e di çka do të thotë fjalën. Jo, tash në kontakt me ta, janë prerë gjithë, ajo pjesa 7 ose 8 sa është në deputetë LDK-s. Nuk mund të për asnjë të flas kështu veç e veç, mirë po e di që ai debat ka qenë shumë i hapur, shumë demokratik, shumë me argumentet kështu të bollshme për trajtim, edhe mendoj që është kem humb një kohë gjatë, një përplasje gjatë, që kjo s'u zhvilluar shumë më herët, me qëllim që ndoshta kishim mujt diçka shumë më lehtë atë kalojmë, se sa në këtë situatë. Për atë arsye nuk mund të flas në emër të askujt, nuk kam një të prerë që kundër apo është çështje çfarë do të mirë një qendrim aty. Këtë shkurt nëse mundesh për hartën e UÇK-s me qenë se e përmendet. Ajo çush e parashet pjesë qakorin, zhlebin në territorin e Kosovës? Po, si e kam që aty unë. Tash flasën për këtë pjesë që kam provat. Me hartë UÇK-s ato kanë qenë pjesën e... Po, jo të UÇK-s, hartë topografike që... Po që ka përdorur UÇK-ja më shumë? Po,
Po. Mirë, faleminderit shumë për këtë, ndërkohë që do t'ju pyes edhe në lidhje me zhvillimet e fundit sulmet me bomba. Vetëm shkurtimisht kisha mundër lidhje thonë, s'duhet as ta fajsoj komisionin, mirë po e fajsoj qeverinë atëhershme që s'kam bom mbikëqyrjen e komisionit, se nga njëherë politika do ndërhy, me qëllim që a janë siguru provat e bazme, a ka ndonjë problem edhe në komunikim, si janë donë faktet edhe cila është parimi në vendosjen e vizë kufitare. Pra nuk ja hedh krejt fajin komisioni shtetëror. Megjithëse tash dorën zemrat ajo ka mjet që thon fatati janë nxehtë në dorë. Sulme në RTK, edhe disa sulme tjera me bomba tek shtëpia e zotit Meha ai në Kuvend. Si ishin ju këto, jeni edhe antar i Komisionit për Siguri dhe Punë Brendshme? Po, mendoj se me një pas donë sulmit në ndërtesën e Kuvendit, edhe tash së fundi ndodhi edhe sulmin në radiotelevizonin e Kosovës, apo televizionin publik. Mendoj se këto akte janë akte të rënda që ngrisin shqetësim, ose mësë rasti i parë, ne me një eftum drejtorin e përgjithshëm të Policisë Kosovës edhe në një ndëgjim, edhe përveç sigurisë përgjithshme e cila u vlerësua si e shqetë dhe stabile, rasti i fundit, pra kjo është ngrit edhe është njoftuar prokurori ka përcaktuar se është akt terrorist, në bazë rrethanave çfarë ai ka bërë kvalifikimin e veprës. Tash ky rasti i fundit edhe më të rëndon situatën, për arsye se... Ku janë forcat e rendit, ku është policia, KUI-a? Po, tash ajo relative... A është dashur me pas informacionet faktin? Po, sigurisht, tash kjo krejt, kur lidhet një herë ndodhe, mund të ndodhe, por kur do lidhen dy raste, atëherë... 3 raste, pak a shumë. Po, 3 raste, po, nuk janë një seri të lidhur, them ashtu, përveç një dytë fundit, po sido që t'jetë kjo fundit, do të, edhe ne kemi kërkuar pra nga drejtori i përgjithshëm që të ngrisë, edhe ai ka bërë, që më herët, megjithëse na vetëm harmonizojmë qëndrimet, që të infrastruktura kritike, që në kupton gjitha këto objekte që sigurohen, pa më pasur që bëhet sikur që është Kuvendi Kosovës nga Policia Kosovës, personat e autorizuar zyrtar, apo në shërbimet private të sigurisë kur që bën në televizionin publik, mendoj që edhe pse na nuk kemi ligj për sigurimin e infrastrukturës kritike, do të ngrihen masat për sigurinë statike. Mirë, po jo vetëm ajo. Policia do të ndërmerr masa dinamike në kuptim të apo operative bulimit të territorit. Këto vepra, sipas jush? Po, shiqo, rasti i parë ka të bëjë pas vesh edhe informacioni është me një armë që nuk është azol, po është një granathes, një fuqie shkatruese më të madhe, edhe kjo është edhe identifikuar, tash është veç procedura. Janë të organizuara mirë këto? Po me siguri, janë të organizuara. Janë të organizuara dhe tash aspekti nuk i kanë qëllim viktimat, i përcaktimi të motivit të sulmit, çka ka qenë aty, do të normal për mujt më edhe vepra të kvalifikohet sa është me aspekte politike apo kriminale apo diçka tjetër, mirë po në këtë rast i parë u kvalifikohet si vepër politike apo si akt terrori, edhe tash me siguri pritet edhe kvalifikimi i dytë që do të jetë prapërsisht i njëjtë, se do të mund të jetë edhe më i rëndë rasti i dytë, për arsye se po sulmohet një medium publik, edhe ku është kënë funksion. Aty, nëse thotë se Kuvendi ka qenë dhe pse në Kuvend, është sigurimi, janë personeli aty që mirë mban, mirë po, në rastin e dytë flasëm që viktima ka mujtë të jenë potenciale. Për arsye se njerëz komunikojnë aty, edhe televizionin punon 24 orë, edhe kjo kanë ngritë edhe bujë, shifet edhe... Dhe kretë për fonda, mund të konsiderohet një lloj dështimi i institucioneve të sigurisë? Nga se janë 2-3 raste? Unë mendoj që edhe pse janë 2 raste kështu, apo 3 them kështu, por sido që tjetë kjo vetëm do të për policia të ato që ka filluar të ndërmarrë këtë dinamik, apo këtë pjesën operative të aktivizojmë ma shumë me prezencë ma tepër në teren, them ashtu, edhe normal ata as nuk bin nga qielli, as nga toka don sulmosit, po janë dikon lëvizje në pjesë të ose të rrugës ose të territorit, edhe ata do të kontrollohen. Policia ka autorizime policore, në bazë një 22 ligjit policisë, pra kontrole pranë-ndaluese, ka drejt të ndalë personin, automjetin, edhe të bastisë. Edhe këto do të bëjnë, ndoshta nuk duket mirë për në opinion apo në publik krejt ajo ndërmarrje policore, por kjo është autorizim policor. Edhe në rast se caktuar policia do të veprojë
në këtë mënyrë me qëllim të parandalimit të kësaj. Pra tjetë aspekti proaktiv. Gjithashtu edhe shërbimet apo Agencioni Inteligjencës do të jetë shumë aktiv në marrjen e informacionit, po edhe këto është dhe një metodologji e punës policimi udhëheqësor nga inteligjenca do të më shumë të jetë ndërveprim me qëllim që më të aspektit parandalues këtyre veprave. Domthonë çdo herë të ketë trajtimin e informacionit të duhur para se ngjarja të ndodhë. Faleminderit shumë zoti Bishi. Një mirë se ardhur. Faleminderit shumë edhe juve shikues të nderuar të Klan Kosovës. Qëndroni edhe me tutje në orën e fundit. Komisioni i posaçëm për reformën në drejtësi ka kaluar ligjin për vettingun, ligji më i rëndësishëm i reformës në drejtësi në Shqipëri dhe ku shumica dhe opozita u përplasën më së forti. Ligji u kalua vetëm me votat e mazhorancës, ndërkaq opozita abstenoi për votimin në parim dhe votoi kundër disa anëneve. Opozita këmbguli në qëndrimin e saj dhe në asnjë nen gjatë diskutimit, opozita nuk bëri ndonjë akuzë që ky nen apo ai nen shkel dispozitat kushtetuese. Ishin detajet e një karakteri shumë teknik. Opozita nuk mori pjesë në votim, duke qenë e pranishme në komision, ka deklaruar në dalje përfaqësuesi socialist në komision Pandeli Majko. Majko, që ishte edhe relatori, tha se shumica ka miratuar të gjitha vrejtjet e Partisë Demokratike që kanë marrë më parë dritën jeshile nga misionet ndërkombëtare OPTA të Shteteve të Bashkuara dhe Euralius i Bashkimit Evropian. Të gjitha vrejtjet e Partisë Demokratike që patën konsensusin e ndërkombëtarëve u miratuan nga mazhoranca. Kërkuam mirëkuptimin e opozitës që në të gjithë procesin e komenteve të kihej parasysh parimi që do të pranonin të votonin gjithçka që ndërkombëtarët do të pranonin. Sot janë pranuar të gjitha komentet e pranuara nga Euralius dhe OTPAT. U shpreh ai, por përfaqësuesi demokrat Oerd Bylykbashi tha se ligji bie ndesh me kushtetutën e miratuar më 22 korrik. Ai tha se amandamentet e opozitës u rrëzuan pas një argument dhe shtoi se Partia Demokratike do të ndjekë të gjithë rrugën ligjore kundër projektit të kaluar, duke mos përjashtuar këto as gjykatën kushtetuese. Në Shqipëri është shënuar rasti i parë me malarje, por mjekët saksojnë se i sëmuri është infektuar në Greqi dhe jo në vendin tonë. Infektuari nga Librazhdi mësohet se është punonjës sezonal në shtetin Fshin dhe sapo ka mbritur në vendlindje ka shfaqur edhe shenjat e para të kësaj sëmundje. Pas analizave u verifikua se ai ishte prekur nga malaria. Ai ndodhet i shtruar prej disa ditësh në repartin e infektivit në QSUT, nën kujdesin e mjekëve, raportojnë kështu mediat shqiptare. Eskorta që shoqëronte ministrin e Brendshëm Sajmir Tahirin është aksidentuar në qafën e Muzinës në aksin Gjirokastër-Sarand. Lapsi .al, portal ky nga Shqipëria, i ka sjellur fotografit nga vendi i ngjarjes ku siç shihet një automjet i policisë rrugore që shoqëronte ministrin e Brendshëm është përplasur me një tjetër makinë. Mësohet se Tahiri udhtonte drejt Sarandës për të vizituar panairin e policisë. Për momentin nuk është raportuar nëse ka hetime se çka saktësisht e ka shkaktuar aksidentin. Dalim në arenën ndërkombëtare tani, autoritetet në Turqi kanë urdhëruar banorët e qytetit Karkamis që të evakuohen pasi është goditur nga granatat nga të ashtu quajturit tashmë militant të shtetit islamik në Siri, siç raporton kështu giganti BBC. Karakamis gjendet shumë afër kufirit me Sirinë dhe është goditur 2 herë me granata, ndërkaq që ushtria turke i ka sulmuar caqet e ISIS-it në Sirinë veriore. Turqia ka granatuar pozicionet e shtetit islamik me ata në kufirit në qytetin Sirian Jarblus për të ndihmuar rebelët në këtë vend. Dy të rinj në Ros, të cilët po shëtesnin me motociklet, kanë mbetur të vdekur në vend në momentin kur para tyre u shfaq një vetur e tipit Audi. Vozici i motocikletës 19 vjeç dhe vajza që ishte me të 17 vjeçe janë përplasur drejt për drejt me një vetur me qras që të dy kanë fluturuar në ajër mbi 10 metra. Dhe gjithë këtë ngjarje të tmerrshme e kanë filmuar 2 motocikletë të tjerë, të cilët kanë rastisur në vendin
ku ka ndodhur ky aksident që përdyshen ishte fatal. Që të dy adoleshentët janë dërguar me urgjencë në spital, ku pas një dite ka ndruar jetë vajza që ishte ullur pas, derisa djaloshi ka mbetur i vdekur në vend. Sulmet nga militantët islamik, si dhe protestat kanë shkaktuar ulje drastike të turizmit në Paris. BBC raporton se Parisi ka pritur rreth 16 milion vizitor në vit dhe është njëri ndër destinacionet më të mëdha në botë sa i përket turizmit. Por vetëm në periudhën e mes janarit dhe qershorit janë shënuar 1 milion turist më pak krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2015. Është koha tani për informacionet nga sporti, kushtrim çka kemi sonte? Po, do e nisim me një sport jo shumë ndoshta deri vonë i njohur në Kosovë, por që ka marrë hop viteve të fundit, sidomos pasi është pranuar me drejta të plota që të jetë sport olimpik. Bëhet fjalë për taekwondon. Disa telashe brenda federatës së këtij sporti kanë bërë që shumë sportistë mos të kenë mundësi të garojnë për evente ndërkombëtare të këtij sporti. Ku janë problemet, do e mësojmë nga kronika e kolegut ton Liridon Zeqirit. Unë nuk po e quj larg 2024, por me 2020 jam shumë i sigurt e shumë optimist. Po pretendon se suksesin që Majlinda Kelmendi i solli vendit mund ta përsërisin edhe sportistët e tij. Por që të ndodh një gjë e tillë, për trajnerin e taekwondos Valmir Fetiu, pengesë është vetë federata e këtij sporti në Kosovë. Të na është pak një problem që është bërë që 3-4 vitet e fundit lidhet me federatën. Dhe federata e taekwondos është thuajse ndame, ku klubet që janë më të forta dhe klubet që janë më të mira nuk marrin pjesë në federatë. Dhe kështu që merr pjesë vetëm një klub. Sipas tij, ky monopol i krijuar në federat, më së shumti po shkon në dëm të vetë sportistëve. Sipas asaj që Fetiu deklaroi në Klan Kosova ditë më parë, kjo po ndodh pasi që persona që udhëheqin me institucionin kryesor të taekwondos në vend, interesat personale i kanë vënë para atyre të sportistëve. Ani pse kanë kërkuar disa herë që kjo të ndryshojë. Ballafaqimi nuk ka qenë asnjëherë ballë për ballë me ta. Ky është ndoshta edhe arsyeja që ka vazhduar deri tash. Aty të qitën çdo send që është në letra të shkojnë në sportistët, mos shuhen sportistët që me emrin janë shumë të mirë. Por këto akuza i ka mohuar kreu i federatës së akuzuar. Federata si federat ka 9 klube, edhe secili klub në veten e vet garon edhe brenda dhe jashtë, do të thotë gara vendore dhe jashtë. Madje ai kërkon që të faktohen pretendimet që ngriten nga të tjerët. Le të na dokumenton dikush më rëqohet përmes edhe një emaili që na ja kemi ndalu aplikim nëse antarësimin, atëherë na po bëjmë çka do na. Gashi Motutje kërkon që në rastin e tyre të ndërhyjnë institucionet përkatëse. Shpresojmë që përfundimisht Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit më dhon mësim këtyre paralelistat që mos tentojnë më asnjëherë me bë kësi gjëra. Do të flasim tani për sportin më të popularizuar në botë, futbollin, si dhe për eventin më të rëndësishëm të futbollit evropian, Ligën e Kampionëve. Në eliminatore për siguruar vend në grupet e Ligës së Kampionëve, ka ndodhur një befasi dhe ajo pikërisht në Stadiumin Olimpik të Romës, ku skuadra nga kryeqyteti italian është eliminuar nga Porto me rezultatin 0-3, rezultati i përgjithshëm i të dy ndeshjeve 1-4, pasi që ndeshja e parë përfundoi me rezultatin e barabartë 1-1. Më keq për romakët nuk kishte se si të ndodhte, qysh në minutën e 8 psuan gole, më pas në minutën e 39 lojtari më i mirë i kësaj skuadre, Daniele De Rossi, u ndërshkua me karton të kuq, duke vështirësuar gjithçka dhe duke u pajtuar tani që të marrin pjesë vetëm në Europa League. Ndërsa në Champions është kualifikuar Monaco, që arriti në minutën e 90 me një penalti të mposhtë Villarrealin, duke siguruar kështu vend në fazën grupore të Ligës së Kampionëve. Ndërkaq në ndeshje tjera Celtic ka eliminuar Hapoel Tel Avivin, Legia ka eliminuar Dundalkin, ndërsa pjesë e grupeve do të jetë edhe skuadra bullgare Ludogorets që eliminoi çekët e Plzen. Gara me eliminim kishte edhe në Angli, në fakt atje u zhvillua turi i Carling Cup, apo si njihet si Kupa e Ligës. Chelsea arriti që me vështirësi të mposhtë një skuadër të një rangu shumë më të bëhet fjalë për Burton Albion, cilët i mundi me rezultatin e ngushtë, pra
3-2. Me qenë se avancoi 2-0, mysafirët e ngushtuan e përsin dhe duke bërë gjithçka të vështirë që vetëm me një rezultat ngusht 3-2 Chelsea të kualifikohet tutje. Por kështu nuk e pati Liverpool, ata arritën që të shënojnë plot 5 herë në portën e kundërshtarit që ishte shumë i dobët se ta, duke marrë parasysh që Liverpool kishte në formacion edhe belgun Origi, Firminion, Daniel Sturridge, shumicën e lojtarëve kryesor që i ka kjo skuadër. Ndër skuadrat tjera që kaluan tutje janë edhe Everton që mposhti 4-0 Yeovil Town, ndërsa me të njëjtin rezultat siguroi kualifikimin tutje dhe skuadra e Gjerdan Shaqirit, Stoke City, që deklasoi vendasit e Stevenage pra 0-4. Në Kulturë e Fam do të flasim sonte për rrjetin e organizatave të kulturës në Prizren dhe Ministria për Kulturë, Rini dhe Sport, të cilat e kanë nënshkruar memorandumin e bashkëpunimit për hartimin e planit të menaxhimit të qendrës historike të këtij qyteti. Në një njoftim për media, thuhet se plani i menaxhimit të qendrës historike në Prizren është një domosdoshmëri që del edhe nga ligji për qendrën historike dhe është një dokument që e përcakton organizimin dhe menaxhimin e qendrës historike. Kjo do të bëhet pas një procesi që parashën një sër aktivitetesh prej analizës së gjendjes dhe ulëmtimeve të ndryshme deri në punëtori, konsultime publike dhe instrumenteve të tjera që e nxisin pjesëmarrjen e grupeve të ndryshme të interesit dhe qytetarëve në planifikimin e kësaj zone. Në fakt, lidhje me kulturën ka edhe kjo video që do ta shohim në rubrikën shqiptarëse, veç se kësaj radhe kemi një valle të hedhur në mes të tokbashkës. Bëhet fjalë për vikendin që lan pas, është një shikuese e Klan Kosovës që na ka dërguar këtë video, nga ku shohim se si është organizuar dasma në ambient të hapur në parkun e tokbashkës. Ndërkohë, pamjet që shohim tani janë krejtësisht e kundërta e kësaj atmosfere dasme. Në fakt bëhet fjalë për një konflikt të ashpër që ka ndodhur ndërmjet policisë dhe banorëve të Fierit. Policët i kanë tërhequr zvarr qytetarët, të cilët kanë kundërshtuar punimet që po ndodhin në atë zonë, pasi që nuk po lejojnë që t'u marrin pronat. Por nga ana tjetër punimet kanë vazhduar, ku sipas planit rregullues të Fierit, aty do të ndërtohet një park lojrash. Është ky momenti, shikojeni me kujdes. Tani ofrohen policët, vajzës dhe e tërheqin më pastaj edhe një burr. Ваша, si smura ja, вашa. Policia, Kemi parë femrat ndryshme duke treguar rastësitë e tyre në peshngritje. Kanë ngritur pesha të rënda, ndoshta edhe mbi 100 kg. Por vajza, personazhi i kësaj video që do shohim në vim, është me të vërtetë karakteristike dhe interesante. Ajo do të shohim tani bashk në pamjet në transmetim, është në gjendje që të bartë, sikur se ato peshat e rënda, të bartë një trup tjetër të një femre dhe të kryej ushtrimet e një peshngritseje taman tipike. Ja e shohim. Sportiste dyat duket kështu nga qëndrimi i vajzave. Në këtë rast e tjetra është duke zëvendësuar tegat, si i thonë. Po, veç se do një pararti edhe qëndrimi në këtë formë.
Ujë rrugove, jepi ngjyrë verës. Moti mundsohet nga ujë rrugove. Kemi qenë dëshmitar të ndryshimeve klimatike të kohës, sidomos të ditëve të fundit, dhe si përpasoj njëra nga ata që ka pësuar është edhe Genta, e kemi sot pa qef. Pak, Por me me këto viruset e fundit. këtë për vete, mbaje për vete, tregoj shikuesve se çfarë modi do të ketë. Duhet të kenë me të vërtet kujdes, sepse, si që dhe që kushtrem, ka pas shumë ndryshime prej temperaturave më të larta, ka pas zbritje drastike, kështu që të kenë kujdes edhe shikuesit, po ashtu edhe njerëzit tani në banë ku janë. Ke kujdes edhe ti pak. Normalisht organizmi ka nevojë për vitamina. Po si do që tjetë, po shkoj me parashkimin e motit sa i përket ditës së sotme, pasi që ka kaluar edhe ora 12, atëherë për sot meteorologët parashojnë mot kryesisht të vranët, po ashtu në qytetin e Gjilanit priten edhe rreshtet e lehta të shiut. E mo atje do zbretët temperatura me 15 gradë Celsius, do të vazhdojë 16 gradë në shumicën e qyteteve tjera si Mitrovic, Pej, Prizren, Ferizaj, po ashtu edhe në Prishtinë. Dërsa pas ditë, temperaturat më të larta do të arrin nga 22 gradë në kryeqytet, 22 po ashtu do të jetë maksimale në pjesën veriore, saktësisht në qytetin e Mitrovicës, e Gjakova me 3 gradë më shumë do të jetë vendi më i ngrohtë me 25 gradë Celsius. E për dallim nga shteti ynë, Shqipëria do të karakterizohet me më shumë diell, vranësirat kopaskoshme, ku në qytetet si Korçë dhe Gjirokastër pritën edhe rreshtet e lehta të shiut. Qyteti Peshkupis do t'jetë vendi që do të shënojë temperaturë minimale duke filluar me 14 gradë Celsius, 15 në Korçë e do të vazhdojë deri në 19 gradë në qytetin e Shkodrës. Gjatë pjesës së dytë të ditës temperaturat do t'jenë mjaft larta dhe ato do të arrin nga 32 gradë në pjesën jugore, saktësisht në qytetin e Sarandës, 32 po ashtu në Berat, kurse vendet si Durrësi, Tirana, Fjeri dhe Elbasani do t'jenë edhe 4 vendet më të ngrohta me 33 gradë Celsius. Vazhdojmë tutje tani edhe më rajonin, ekspertët e përket rajonit parashojnë më të ndryshueshëm, dielli do të jetë më prezent në pjesën perëndimore, aty ku është edhe Bregdeti, po ashtu pjesa veriore dhe ajo verlindore do të kenë edhe rreshtet e lehta të shiut. Temperatura minimale pritet të shënohet në qytetin e Rozhajës me 13 gradë Celsius, 15 në Ohër dhe do të vazhdojë deri në 18 gradë në pjesën verlindore, saktësisht në qytetet si Medvesh dhe Bujanovc. Gjatë pas ditës temperaturat më të larta, pritet kënë luhati nga 26 gradë në Shkup të Maqedonisë, 28 do të jetë maksimale në Ulqen, kurse Podgorica kësaj radhe do të jetë vendi më i ngrohtë me 31 gradë Celsius. Shohim bashkë edhe Europën se çfarë modi do të ketë. Europa si gjithmonë kushtrim do të ketë më të ndryshueshëm, kësaj radhe po e shohim Europën me më shumë diell, do të ketë vranësirat kopaskoshme, po ashtu në pjesën verlindore pritën edhe rreshtet e shiut. Si gjithmonë, temperaturat minimale do të fillojnë me pjesën veriore, saktësisht me qytetin e Oslos 12 gradë Celsius, 14 në Zyre, do të vazhdojë deri në 18 gradë në Paris të Francës. Ndërsa gjatë pas ditës temperaturat më të larta do të arrijnë në Gjenova deri në 28 gradë, 33 do të jetë maksimale në Marseille të Francës, kurse qyteti i Sevillës, pra edhe për ditën e sotme, do të jetë vendi më i ngrohtë me 37 gradë Celsius. Nga Europa e shohim Prishtinën për gjatë 6 ditëve vijuese, kemi lajme të mira pasi që mot me diell do të na karakterizojë gjatë gjithë javës, ku do të ketë edhe ngritje të lehta të temperaturave maksimale. Pra temperaturat më të ulta do të sillen nga 12 deri në 16 gradë, maksimalet 22 deri në 29 gradë Celsius. E shohim edhe njerë grafikën e teritorit të Kosovës për gjatë 3 ditëve vijuese, e sinoptikanët po parashojnë mot kryesisht të vranët, ku nga e enjtja pritën edhe kthjellimet, po ashtu edhe ngritjet e lehta të temperaturave, do të ketë edhe erë që pritet të fryejë nga pjesa verlindore me shpejtësi 4 metrë për sekond. Temperaturat më të ulta do të regjistrojnë 13 deri në 16 gradë Celsius, maksimalet 22 e deri në 25 gradë Celsius. Moti mundsohet nga ujë rrugove. Super ofert në Komodita Home. Blej Nutrifest 1000 për vetëm 79 euro dhe fito falas setin e ëmbël Natyra Seram në vlerë prej 34 euro. Komodita Home.
Jemi tani tek çfarë ka sot, në fakt janë disa aktivitetet të paralajmëruara. Fillojmë me Ministrin e Punëve të Brendshme Skënder Hyseni, i cili në kuadër të takimeve që po mbahen në të gjitha rajonet e Kosovës, nesër do të mbaj takimin përmbyllës me antarët e forumeve lokale të sigurisë në regionin e Prishtinës. Komuna e Shtërpcës dhe programi Kombeve të Bashkuara për Zhvillim do të nënshkruajnë një marrëveshje për bashkëfinancim për të ndihmuar një numër më të madh të banorëve lokal që të përmirësojnë fermat e tyre të mjetrave dhe të zhurojnë aktivitetet ekonomike në këtë fushë. Ndërkohë, Oda Ekonomike Amerikane në Kosovë në bashkëpunim me Odën Ekonomike të Kosovës, administratën tatimore dhe doganën e Kosovës organizon ceremoninë tradicionale të shpërblimit të tatim paguesve të vitit për 2015. Janë edhe dy aktivitetet tjera, njëra ka të bëjë me zyrën e Bashkimit Evropian që organizon në ngjarjen përmbyllëse të projektit punësimi përmes programit të BE-s, Kosova e bukur. Kjo çështja e punësimeve jashtëzakonisht shumë aktuale këto ditëve të fundit, vetë se kjo e Bashkimit Evropian është e natyrës tjetër, jo e këtyre çfarë kemi komentuar e përfolur kohëve të fundit. Ministria e Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë me Ministrin Arsim Bajramin do të mbajë takim me drejtorët komunal të arsimit ku do të diskutohet lidhur me përgatitjen për fillimin e vitit të ri 2016-2017. Padyshim që do të ketë zhvillime të shumta gjatë tërë ditës, ato do i keni në edicionet tona të lajmeve, do i keni edhe në portalin ton, që ju njofton në kohë reale me gjitha zhvillimet në vend dhe jashtë. Po ashtu kemi edhe Facebook-un tonë, ku mund të na ndjekni. Sigurisht, për gjithë ata që ju ka ikur edhe emisioni e joni i sonton, mund të na gjeni në Facebook me emrin Në Ora e Fundit. Dërsa për çdo kritikë, lavdat, sugjerim apo edhe informacione shkruani në email adresin ton oraefundit@klankosova.tv. Kaq kishim për sonte, faleminderit për vëmendjen, takohemi në orën 23. Natën e mirë. Natën e mirë.